Deri më 1 janar 2015, të gjitha bizneset duhet të paguajnë të plota kontributet e punonjësve që kanë të punësuar, në rast të kundër do të merren masa ndëshkuese ndaj tyre. Ka qenë kjo deklarata e ministrit të Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Erjon Veliaj gjatë një vizite të zhvilluar në një prej bizneseve Faso në qytetin e Shkodrës, pasi sipas tij qeveria synon stabilizimin e skemës së pensioneve. Është shumë e rëndësishme që me skemën e re që do të fillojë nga 1 janar i vitit 2015, të gjithë bizneset duhet paguajnë të plota për pagat reale kontributet e atyre që punojnë, ashtu si ky biznes model i paguajnë kontributet e plota dhe pagat reale të punonjësve. I bëj thirrje gjithë bizneseve që bashkëpunojnë me qeverinë, por nëse nuk bashkëpunojnë do të kenë penalitete. Nga Shkodra ministri Veliaj ka hedhur poshtë çdo aludim se qeveria Rama po investon më shumë në jug sesa në veri, ndërsa ka paralajmëruar se më datë 16 prill qeveria e Shqipërisë dhe ajo e Kosovës do të zhvillojë një mbledhje të përbashkët në Kukës. Është një qeveri e gjithë shqiptarëve dhe ka financuar aq projektin Shkodër sa ka financuar edhe Gjirokastër. E për ta provuar këtë, në datë 16 prill, të mërkurën, po e mbledhim gjithë qeverinë Kukës bashkë me qeverinë kosovare për t'i kthyer Kukësit dinjitetin në 15 vjetorin e eksodit madh kosovar për bujarinë që tregoi. Ministri Veliaj ka prezantuar edhe paketën e re për biznesin Fason që do shpallet brenda muajit prill. Fondi i parë është fondi punësimit 2.7 milion dollar, e cila do t'jepet në formë grantësh për kompani si Kotonela dhe kompani tjera që punësojnë masivisht shqiptarët për të paguar sigurimet shoqërore. Tatimi i fitimit që paguhet nga kompanitë Fasone t'i shtohet fondit punësimit dhe t'i rikthehet prapë kompanive Fasone për të shtuar sa më shumë punësimit. Ministri Veliaj gjatë vizitës së tij është njohur nga afër edhe me punën që bëhet në këtë biznes Fason.